Në që ne ligje kemi të mira. Ligje të janë të a, Në zyrën e se cilit krye prej shpallës pavarësise, dhe ditën e sotme, është një zyre veçant e cila kujdeset që gjdo legj, i cili paracitet nga qeveria, cila do qeveri, a, e dërgohet në Parlamentin Republikës Kosovës, që tjetë në harmoni me ligjet e bashkimit evropian ideja ka qenë shumë e mirë, është e mirë dhe sad, që dhe tjetë edhe sot, besoj që do të jetë edhe të ardhmen që ligjet që aplikohen Kosovë tjenë në Kosovë të jenë në harmonim me Bashkimin Evropian për shkak të intensës që ne si shtete kemi që një det të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian. Po vetëm se do të jenë nëse... adekuate për raportet që janë në Kosovë, edhe për çfarë do të thotë. Dhe nëse ne shiqojmë ligjet ashtu siç janë shkruara, është në prizmin tim krejt në rregull. Nëse shiqojmë na se si aplikohen ligjet, atëherë kemi dështime për shamloja që shumë herë e përmeni unë, besoj që edhe tjirë të për mu është të krejësisht jo e logikshme, jo edhe pse konsiderot që ligjore, kur për armajtje pa leje, dënimet janë të themi kështu te për dvogla, mësë me thonë që janë qesharake ndërsa edhe nëse e marrim ne uh, këtu fatkesi që po na e për, u përmend rasti që pas luftës janë të vrarë 99 gra nga burrat e tyre, bashkërtë e tyre, besoj që është fare lehtë mund të vihet në hulumtim që ndoshta jo të gjitha, por shumica prej tyre janë vrarë me armë të zjarta, të cilat besoj që kanë qenë thujëse të gjitha pa Dhe nëse ne e marrim që për armbajtje pa leje, siç e quajmë, që denimi mund tjetë në shumat të parave, por edhe me burg, të thëtë në mënyrë kumulative, dhe dënimi me burg është deri në 7 vite e gjysme. Unë besoj që deri me sëdë në Republikën e Kosovës nuk është qiptu asni dënim i tilë. Dhe ne kemi raste, të thëtë kur struktura kriminali, kur personat të caktuar denohen, apo të temi para prakisht të gjindën me armë paleje, policia i ndalën ata, i ndalën, i arrestën, i dërgon në mbajtje, si që përquët edhe pse është masë dirësa të dërgot në gjukatë, dhe ndështë edhe pa i kry fare këto masë, a i shumë letë në tregun e zi e gjenë një armë tjetër, themi dhe e blindë dhe e ma në brezë. Ne e dim për shemë prej rasit të bënë vivant, që ka ndodhë fatke si shvrasja e dytë, mm. brenda këti lokali, në qendrë të Prishtines, një prej lokalive që ka qenë manë zantë, themi kështu në Prishtinë, dhe e dim që gjatë bastisjeve të atyre, dëtëve janë, nëse une e mbaj me në mirë, janë kontroluar dhe janë gjetur persona dikun me 300 apo 400 që kanë pasë armë paleje, bastisje që i ka bo policia jo në vendet të caktura. Nëse mërë prej këtyre 300 apo 400 sa so, janë zonë me armë paleje, nuk besoj që as 3, as 4 që kanë shku në bërgë nëse që shumica prej tyre kanë kalu me dënime, so, me so, kushta, po me dënime. është dënime mesatarë për armajt e palieje? Deri në 7 vite e gjysë në kurgim, dhe, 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 dhe janë që... shuma alternative, dhe tëtë që mund tjetë edhe dënimi me të hola njërë kumulative, jo vetëm njeri, që mund tjetë 7500 euro, por edhe dënimi me bërgë deri në 7 vite e Deri më tani, sa so ka, so ka qenë shuma të e dënimeve? Po themi me, me të hola, Jo, unë së mujme, unë së mujme komentu uh, se cilin ras, dhe të të mujme thonë në përcësit. Të marim një mesatar, avokat, së dësoj jo, për një... nuk maj statistika, pa keqë kuptim kështu, po unë po të foli në përgjithësi. A shtë të mjaftushëm? A në... shtë këtë dinim? Po jo në mdu këtë që nga gjithë që i po flasëm dhe, dhe besej që gjithë jemi të kjartë. Unë po thamë që jo, nëse mërë aspektin që është ligjë i shkrum, ligjë është njëj, do të thotë sikur në shumicën e shteteve bashkimit evropian. Por nëse e marrim se si aplikohen gjykatat tona, ka shumë raste që dështon zbatimi i ligjit në si preventiv, se nëse tip shkon sëd në diskoteka, në klubet natës, apo në lokalet saktura, do të të policia bëse që në shumicën e rasteve e den, apo ka informata që mund të gjinë në persona të cilët kanë armë paleje. Mund të di, nuk mu me thonë që a e di në ta a jo, se dalë faktikisht në kundërshtim me politikin e tyre që e zbatojnë, dhe nuk bojnë kontrolla të regullta në lokacione